mbet vlerën e saj nëse burrat i shohin fytyrën në publik. Kështu ka thënë zëdhënës i ministrisë i qeverisë talebane në Afganistan për vesin dhe virtytin, Molvi Muhammed Sadik Akif. Sipas tij, studuesit fetar në Afganistan pajtohen se një grua duhet të mbajë mbulesën kur të dalë jashtë shtëpisë. Talibanët u rikthyen në pushtet në gusht të vitit 2021. Ato thonë se gratë janë vetë fajtore, pse u është ndaluar qasja në hapësira publike, sepse ata kanë dështuar që të respektojnë siç duhet vendimin për mbulimin e fytyrës. Akif tha të njëjtën për agjencinë e lajmeve Associated Press se nëse fytyra e grave shfaqet në publik, ekziston mundësia e mëkatit, por sipas njohësve të tjerë dhe teologëve të zëshëm islamik, talibanët do të kenë të vështirë që të gjejnë diçka në shkresat fetare që të mbështesë interpretimin e tyre të rrit për hijabin. Kufizimet që u kanë vënë talibanët vajzave dhe grave në Afganistan kanë zgjitur zemërim global, përfshirë edhe nga disa vende me shumicë muslimane. Talibanët i cilësojnë raportimet e huaja për trajtimin që u bën grave në Afganistan si propagandë e organizatave ndërkombëtare.